O ishallah na vjen nesër vllai i madh na i berber më na më na kfill se jena bo si t'gjetun. Kam nevojë mu qeth. Nashta qatëherë po ma shpreh dashninë najkush. Një muj. Se s'tashti s'po më don kërkush. Ja, më çfarë. Ai. Unë zakonisht asnjëherë s'jam kon opsion. Unë edhe unë kam nevojë për dashni, seriozisht. Qysh jo, ose a bën të lutna vllai i madh më na pru banore të reja? Pse më përqesh? Qa është gjithë këtu? Duket funny ty. Me qesh ti kanë që ka nevojë për ngrohtësi. Çka ke ti me mua? Jo, po të pyes, duket bukur. Për çka? Okej, rregull. Për çka duket bukur? Lali! Je, kë ka sistemin, kë ka sistemin talshën lovin edhe ecë. Ai është viktima e parë në shtëpi. Pse ja kem sya? A? Ja kem sya? Kujna bre? Viktimës të parë në shtëpi. Mi jam mësy unë e viktimës parë në shtëpi, ai ma mirë është të futet në biruc të minit. Pse, kjo është deklaratë e fortë? Çka mundesh me bo ti? A? Kjo është deklaratë e fortë? Po normal që është deklaratë e fortë, se unë nuk di me deklarata të lehta. Po dhe po, a je ngatshëm tani me i qëndru mbrapa deklaratave? Une i du krejt këto. Au! Amo, unë me ty nuk jam tani. Dikush tjetër është me ty. A të përkëdhel ai në cuk, jo valla se di. Mm, ti s'po ki guxim, normal që dikush tjetër është me mua. S'është te guximi, është te prioritetet. Qa po do me tha me këtë sen? Pak. Me elaboru, a? Elaboroje pak. Çfarë do të thotë? Hajde. Se di, s'po më doket më ta... S'po du me folë. Qysh? S'po du me folë. Pse? Ja, Okej. S'po më doket që ja vlen. Se zakonisht, unë jam mirë në vesh direkt, ja e kam problem. Okej, Loçki, nuk ka problem për mua. Me mua je në rregull. Me mua je në rregull. Okej. Mu veç më duhet me rregullu qëto. Aj, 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 papi chulo. Papi, papi. Sot e kena pari, nuk e luminari. Luminari. Papi chulo. Kush qysh si o i bën? Hajde që shko preshja ditën dikujna. Get, a kena me kamerë, get ready with me, me shku m'ja prish ditën dikujt. Qëtu s'kam qa marrë ma.